Rikthemi miq të dashur në transmetim të drejt për drejt. Fillojmë me njëherë pa humbur kohë me mesazhin e parë. Mirëmëngjes dhe respekte, dëgjuam dje kryeministrin që foli pothuajse pak sekonda. Dëgjuam dhe Trumpin për 3 orë dhe bëra krahasimin. Ky fliste sa me sy, sa me krah, sa me këmbë. Si i thonë një fjalë e urtë popullore, dhe ti di kur e fillojmë me fjalë të urta popullore, dita shkon më vaj. Majasilli bëhet në vend të lig. Ndërsa këti është bërë aty ku flet turp të ketë. Për atë hakmarrje që tregoi ditën e djeshme, ne që do ndërtojmë Palestinën, s'kemi lek me mbaru autostradën Tiranë-Durrës dhe rrugën Kombinat Plepa, kanë bërë vetëm 3 kilometra. Më shpejt do ndërtohet Palestina se do të mbarojë rruga. Mira jo, po rruga dytësore, për shembull, se më pëlqen shumë fati i rrugës dytësore Tiranë-Durrës. Dhe jo ajo Kombinat Plepa, dytësoret në autostradë. Ajo që është realizuar 80%. Jo, ajo qendrore është 86% e 16% që sot ka arritur në 87% e 16%. Suat e ecin ka shpejt? 1% e 16% që për një ditë nuk është asgjë, nuk është asgjë. Greta, sidoqoftë që ta dini ironinë e rrugës dytësore, rruga dytësore kalon në vendin më taksapagues të Ballkanit. Po, ajo zona aty, zonës industriale Tiranë-Durrës, është zona me intensitetin më të lartë taksapagues të Ballkanit, njerëz, dhe është rruga më e prapambetur, mund të krahasohet ndoshta me fshatrat thellë, ndoshta me zona afrikane, Burundi, siç ishte rasti për shembull i shokut të ngushtë të kryeministit tani më Roni Fet, sa keq jemi më pak se Senegali. Nga Senegali e kishin përzënë për të njëjtën aferë, ndërsa ne këtu e pranuam aferën. Jemi mirë, ndërkohë mirëmëngjes, Flav dhe Greta, sa për protestën, nëse është 2 orëshe, mos ta lodhim popullin se i kemi parë këto. Nëse do jetë 2-3 ditë pa lëshuar sheshin, çdo njeri duhet jetë në protest, demokrat, socialist, i varfër, i pasur, kundra diktatorit të vetëm në Europë. Dakord, nuk është për të përjashtuar megjithatë, ta mirëpresim telefonatën. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi Vlora, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Ku je Pasha, ku je? Në mes tuaj kam qëndruar. O gjigant, ku je? Ja, valla, ja. Që nge bëri mirë dhani, që nge bëri mirë. Më thuaj. Në vërtet. Dëgjoj. Përshëndeset atë zonjën nga Vlora, se nga Vlora jam edhe unë, te Babademi. Përshëndetje, zotrim. Faleminderit. Dëgjoj. Po kjo është Shqipëria që duam ne ore. Vetëm të merresh të dëgjosh në televizor, komplet e gjithë, vetëm ta marrësh televizorin ta bërë stop, vetëm politik. Po vajtëm 35 vjetur vëlla. Po vëlla im, 35 vjetë vetëm me politikë, nuk dëgjojmë një kënd të bukur, nuk dëgjojmë këngëtar të parë që këndonin. Të kënaqemi të çorë. Janë bërë gjithë patronazhistat dhe këngëtarët. E Dirama Sali Berisha televizionet e nuk ka perëndim më. Dëgjova një ditë një kishman në mbledhje Saliu, dëgjova një gigant ai, trupin ai. Edhe s'pas ka ndaluar ku e Enveroxhë sorë Buridheu. Tha, o Sali, tha, ti je giganta, ti je më i miri sa në Shqipëri, tha. Ti je do rosa malet ta sa deteta. Ti do marrësh jetë edhe në baba im, tha, unë të dua më tepër në baba im, tha. O Perëndi e madhe, o Perëndi, o Zot, o qa bëhet o. Po një grua tjetër. Që do duan gjithë Ramën në burë, sa do e duan dhe Saliun. Të rosh, sa pëmit e mi, tha. Po. E kuptoj. Po, qa bëhet të t'keqem vaj? Po qa bëhet ja, ku s'kemi drita, s'kemi ujë me të punë do merremi. Kalame. O Zoti ma. E kuptoj. Lërët popullit e vaprore. Lërët